Përshëndetje të dashur miq, sot është një ditë e mirë sepse unë e Artani jemi kthyer prap në këtë studio shumë moderne dhe nga piktura në sfond mund të zbuloni thjesht që tema e sotme është tregtia elektronike. Me që jemi një emision ndërkombëtar, një kinez, një shqiptar, pikërisht të flasim për tregtinë elektronike ndërkufitare. Në Kinë, tregtia elektronike ndërkufitare është bërë një formë e re e tregtisë ndërkombëtare që ka pasur rritje të vrushme vitet e fundit, duke u bërë sigurisht motori kryesor i rritjes së tregtisë së jashtme të Kinës. Pra. Po, me zhvillimin e shpejtë të këtij sektori, pas rritjes së vrushme që ka folur Artan, një problem i vështirë ose shqetësues është kthimi e ndërkufitar i mbarrave. Po, më 1 prill, domethënë që nga sot në doganat e mbar Kinës filloi të zbatohet zyrtarisht modeli i kthimit ndërkrajnor të mallrave që shiten me pakicë pra dhe që eksportohen nëpërmjet këtyre platformave të tregtisë elektronike ndërkufitare. Është një model shumë i ri, por është një model shumë i lehtësues. Kur blerësi nga jashtë të Kinës, për shembull në vendet evropiane, sigurisht edhe në Shqipëri, kthejnë gjërat të blera në platforma e tregtisë elektronike ndërkufitare, mund të zgjedhin çdo bik tokanor në mbar vendin e Kinës për procesin e kthimit. Po, domethënë me këtë model të ri mbikëqyrës hiqet ky kufizim gjeografik dhe ulet sigurisht edhe kostoja e shitblerjes së mallit. Me përhapjen e këtij modeli më 1 prill pra të vitit 2026 nga sot, ndërmarrjet dhe konsumatorët do të kenë më shumë lehtësi sigurisht dhe nuk do të kufizohen më nga ai modeli i vjetër. Kthimi duhet të bëhet vetëm në atë vendin e blerjes të eksportimit të mallit pra. Po, duhet të theksohet se ky model që quhet gjithashtu në dogan si modeli 9610 zbatohet vetëm për marra që shiten me pakicë në platformat e tregtisë ndërkufitare elektronike. Po, për shembull le të marrim si shembull një ndërmarrje që tregton kufje nga Pekini për në Shtetet e Bashkuara me këtë modelin pra 9610 ose 9610, kthimi i mallrave nuk ka më nevojë të bëhet pra në doganën e Pekinit që është me kosto të lartë sigurisht, por mund të bëhet të zgjidhet porti i Nimbos në lindje të Kinës si doganë e kthimit. Kjo kurse rreth 40% të kostos pra të transportit dhe koha po ashtu koha e kthimit shkurtohet në më pak se 10 ditë nga 3 javë që ishte më parë. Një shembull tjetër është që për shembull një kompani në Pekin që eksporton veshje tradicionale kineze nëpërmjet doganave në Shanghai dhe Hangzhou për në vendet e Azisë Juglindore. Nëse një mbledhës e kthen marrat nga Singapore, Malezi ose Thailand, mund të zgjedhin një pikë doganore që ndodhet më afër gjeografikisht, për shembull në portin e Shenzhenit, po në jug të Kinës. Edhe ky proces i kthimit mund të bëhet brenda ditës, edhe marrat mund të kthehen shumë shpejt në sistemin vendas të magazinimit. Edhe kjo është vërtet një lehtësi që kursen shumë kohë për rishitjen, domethënë shitjen e herës së dytë të marrave të kthyer. Po, dhe në fakt ky model është praktikuar në pikat doganore për një periudhë eksperimentale pra, qysh nga 15 dhjetor i vitit 2024 ka nisur eksperimentimi i këtij modeli në doganat e 20 qyteteve kryesore kineze si Pekini, Tianjini, Dalian, Harbin, Shanghai, Nankin, Chengdu, Urumqi e të tjerë pra. Në mbar vendin janë trajtuar 380.300 kthime ndërkrajnore të mallrave me vlerë prej 94 milionë yuanësh, duke testuar kështu pra zbatueshmërinë dhe efektivitetin e këtij modeli. Po, ky model është vërtet një lajm pozitiv jo vetëm për tregtinë ndërkombëtare, por edhe për konsumin ndërkufitar. Përhapja këtij modeli në mbar vendin e Kinës besohet se mund të zgjidh vështirësi që ka pasur prej kohësh ky sektor të kthimit të vështirë me kosto të lartë, me kohë të gjatë. Po, sigurisht dhe me përhapjen e këtij modeli mund të krijohet një kanal
kthimi me më shumë lehtësi për ndërmarrjet dhe për konsumatorët dhe sigurisht mund të paksohet edhe kostoja e logjistikës. Po, kjo besohet se do të ngrej aftësinë e konkurimit të ndërmarrjeve që merren me tregtinë ndërkombëtare, edhe besohet konsiderohet si një përparim i dukshëm i Kinës në integrimin e rregullave dhe standardeve doganore dhe logjistike, si edhe një përparim i dukshëm në ndërtimin e një tregu të madh të unifikuar kombëtar. Të brendshëm, po.